Pas 12 viteve punë në spitalin e përgjith shumë në Ohër, 29 vjeqarja Violeta Todorovska është larguar nga puna. Ajo gjithashtu ka punuar si vullnetare 6 vite, pas shka mori edhe ofertë pune. Por në gjysme në 2 të vitit e kaluar për shkak të disa sëmundjeve, ajo thot se disa herë është dëtyruar të marrë pushim jeksor. Ajo ka munguar në punë gati 2 muaj, por pretendon se gjatë gjithë kohës ka qenë mbuluar me dokumentacionin për katës. Isha në pushim një eksor sepse kisha probleme me dorën. Më pas hapa pushim një eksorë në repartin infektive sepse kisha grip të rënd. Pastaj, përshkak se kam gjëndrën tiroide, doktoresha Angelis më dha 15 dit pushim një eksorë. Duhet të filoja punën, por u rëzova në banjë. Shkova në spitalin ortopedik, ku mjeku hapi pushim një eksorë 15 ditorë dhe në atë periut të sëmundjes interne dhe ashtit nuk u paracita në pun 3-4 dit dhe më larguan. Edhe motra kryesore, Anita Volkanuska, më premtoj se do t'imbuloj këto dit ose do t'imarin nga pushimi vjetor ose të më dënojnë. Ajo ka dërzuar ankes në dajvendimit të spitalit, por edhe pas 2 muajve thot se nuk ka maras një përgjigje. Violeta jeton e vetme në kushtet të rënda, pa energi elektrike dhe pa ngrohje. Në ju në të atë lukë e në 10 të 11 Vendimi i dytë është më datë të 10 nëntor, kurse na, atë ditë jam që registruar, kurse vendimin e kam dorëzuar më 16 nëntor. Për mua kjo është që njerëzore. Më lanë pa rymë, pa drudhe, dhe pa ushqem, fshinjet me japin të qka, edhe në naime, por kjo nuk është të zgjidje. Violeta ka punuar në disa repartë në spitalin e orit, si që është reparti i geriatrizës mundjeve infektive. Në të sharimin nga spitali për largimin nga puna, Tu e si Violeta nuk është paracitur në punë më shumë se 3 ditë punë dhe se nuk ka dhe në arsuetim për këtë. Elsa tu përposhtë të merë përgjigje nga drejtori spitalit Asen Shine. Në thanë se është në takim dhe se do të nga kërkon të më vonë, por deri më tani, a nuk është përgjigjur pyetjeve tona.